Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Konsumoni këtë ushqime para se të flini, do të kuroni gërhitje dhe do të bëni gjumë të qetë. Gërhitja ndodhë kur fyti është fryrë duke blokuar rrugët e frymë marjes, kështu rezultati sa herë që mërë një frymë është zhurma e gërhitjesë. Këtu do të gjeni Ushqime të cilat lehtësojnë gërritjen Mjalt Mjalti është një ushqim fantastik për të parendaluar gërritjen Ka veti inflamatore që ndimojnë në lirimin e rrugëve të frymë marjes Mjalti funksionon si një kur naturale e cilat qliron dhe relakson fytin Mund të konsumoni në mënyrat të ndryshme Një lukë qaj para gjumit në ushqime apo me qaj. Qepët Qepët kanë veti të më dha anti-inflamatore, janë dimë të mira të qlirimi të hundëve për persona të cilët vuajnë nga allergia apo ftohje. Kur hunda dhe fyti juaj janë të pastër dhe të lirë, një mund të arrini të mërë një frimlirisht pa gërritur mundoni të fust një sa më shumë qep në regjimin të uaj u shqimor, vaj liri, merni një luk gjele me vaj u liri dhe pini qdo natë për para se të flini. Vaju u lirit lubrifikon fytin dhe zbut gërhitjen. Hudra Njësoj si qepa edhe hudra funksionon si antibiotik qlirues për hundën dhe fytin përdore një qepën si një pastrues natural duke e shtuar në gatime tuaj. Qaj, të gjitha lojt e qaj do t'ju ndimboj në reduktimin e gërhitjes, veçanërish qaj i hitrës. Qaj do të relaksoj trupin dhe mëndin tuaj para gjumit. Mund të përdorni qaj i mali, qaj e shil, qaj mente, apo edhe lojnë që mund t'ju gjendet në shtëpi për momentin. Kombinimi perfekt për një gjumë të qetë do të ishte nëse qajt, ishtë toni edhe pak mjaltë. Kur partneri ose partnerja juaj gërhet e gjatë natës, me sigurin nuk e keni fare të letë të bëni një gjumë të qetë, ne po ju stilim disa metodat të cilat një japin fund gërhitjes dhe që lidhen me ushqimin. Mjalti në sajt të vetive të ti anti-inflamatore, mjalti liron rrugët e frymë marjes. Për këtë ne ju këshilojmë që të pini një filgjan me që mështë të ngrot dhe një lukë gjelle mjalt para se të shkoni për të fjetur. Qaj në në gjiku, kjo është një kure vërtet kundër gërritjes. Në në gjiku mund të përdoret edhe si qaj dhe të pihet para gjumit pas të lehtëson frymë duke eliminuar mukustin e tepërt në rrugët e frymë Qepa Edhe pse era e saj nuk është aqe këndshme, qepa mund të jetë një ilaci mirë kundër gërhitjes. Ajo përdoret për të kuruar jo vetën ftohjen, por nëse e presim në copat të, të vogla dhe e zdim në ujë për 15 minuta, mund të përdorim si një kur për të lehtësuar. Simptomat e gërhitjes për të përmjërsuar shien një mund të shtoni një luk mjalt apo sheqer, kur të konsumoni para gjumit. Mungesa ujt në trupin tua josh një faktorit cilin dikon në gërhitje. Kur trupi është i dehidratuar, qelsa do të ngjite duke bërë të mundur atë zhur mënet mershme gjatë gjumit. Ndaj duhet të keni parasysh që të pini gjithmon uj, jo vetëm gjatë ditës, por edhe paras të të flini. Ersa ndimoj në pastrimin e mukusit, në të tepërt në hund, piperi i zi, i kuq, gjengje mund të përdore në ushqime tuaja gjatë vaktit të darkës, por edhe në ushqime të lehta lejta pa shumë kalori, Shumë njërës kanë probleme me gjumin. Nga nga tjetër në edim se mungesa e gjumit e rritë konsideru e shumë rezikun për njësër problemesh shëndetsore. Shpesh njërzit nuk janë në gjëndit të flenë për shkak të gërhitjes së partnerit të tyre. Me gjitha të ju duhet të dini se gërhitja është kryesisht shkaku dhe rezultat i mukustit të tepërt. Kështu duke e që qafe më nga rrugët e frimë marjes, pa tjetër që do të zvogëloni apo dhe do të parandaloni dhe largoni të rësisht gërhitjen. Këtu do t'ju stilim një recet i laci të mrekulueshëm, i cili është i thjesht, natural dhe shumë efikas kur bëhet fjal për reduktimin e mukusit nga rrugët e frimë marjesë. Ju duhet vetëm që ta konsumoni këtë i në bazat të regull të gjdo natë, paras dhe të shkoni për të fjetur dhe mukusi, do të reduktohet dhe gjithashtu edhe gërhitja. Duhet të përmëndim se duhet të përdor një fruta dhe perime organike, pasi ato janë më të mirat për shëndetin tuaj, në përgjithsi dhe nuk përmbajnë substansat të dëmshme kimike dhe as pesticide, i as ta përgatis një pjen kundër gërritjes. Për që do t'ju duen janë 2 karota, 2 mol, 1 copë gjenge fil, 1 e 4 limon, gjus më filgjani qaj me uj, mënyra e përgatitjes, kjo pije është shumë e letë për t'u përgatitur, thjesht duhet të vendosni të gjithë për në një blender, dhe të filoni t'i përzini dhe isa të përfitoni një përzirje homogene. Përdorimi, kjo pije duhet të konsumohet disa orë për paras të të shkoni për të fjetur. Për më tepër duhet të evitoni konsumin e disa ushqimeve dhe pijeve që dihet se e përkesojnë gërhitjen dhe ju bënë që të gërhisni edhe më tepër Kështu duhet të evitoni konsumin e alkoholit në sasit të madhe, konsumin e qokolatës në sasit të madhe, konsumin e ushqimeve dhe pijeve të përpunuara dhe ushqimeve të cilat janë vërshtirë për të tretur. Ushqimin e skuqur Duke evituar këtë lojë ushqime shde pije shumë shpejt, do të pastroni rrugët e frimë marjes nga mukusti dhe do të pak soni gëritjen. Më në fund do të jeni në gjëndje të flini, në sasti të mjaftueshme dhe të pushoni, ashtu si ju e meritoni. Kura me vaju liri kundër gërritjes dhe për gjumë të qetë. Përfitimet shëndetësore që marim nga vaju lirit janë të panumërta. Një pri përfitimeve, që vin nga përdorimi i vaj të ullirit është eliminimi i gërhitjes. Gërhitja është një problem që prek shumë njërës në mbar botën. Zhurma e pestishme e gërhitjeve gjatë natës prishë gjumin e gjdo personi me të cilin danë dhomën. Zakonisht gërhitja konsiderohë si që regullimi e gjumit, por si pas të dhënave mund të ketë pasoja serios dhe mjekësore në botë gjendën produktet të pafundme, por shumica prej tyre nuk kanë rezultuar efikase. Ndonse nuk ka një kur mrekulli bërse, kundër gërhitjes, duhet pranuar që në disa ndryshime në stilin e jetesës dhe receta tradicionale dhe naturale mund të ndimoj në mbajtë në nënkontrol të saj. Si të përdor një vajnë u lirik kundër gërhitjes dhe shumë problemeve të tjera. Merë një një luk gjelle me vaj u liri dhe pini qdo natë për parës të të shkonjë për të fjetur. Vaj u lirit lubrifikon fytin dhe zbut gërhitjen. Vaj në u lirit mund të apini qdo dite dhe për të ullur nivelin e kolesterolit të keqë dhe për të mbajtur nën në kontrol nivellet e tensionit të gjakut. Konsumi vaj të u lirit për të ullur rezikun e qelizave lizave të morale është shumë efikaste. Baj u lirit është i pasur me vitamina A dhe E. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!